Të dashur shqiptar, gjuha shqipe është gjuha më e bukur në botë dhe ju a kam vërtetuar këtë me shumë fjalë të bukura të trashëguara nga fondi indo-europian dhe njëra prej tyre është fjala heset. Fjala heset është kaq e bukur sepse është gjetur në të gjitha gjuhët indo-europiane, jo vetëm në gjuhën helene. Por raporti i shqipes me helenishten është i veçantë dhe këtë kam gjetur me shumë folje të tjera. Folja e parë ka qenë Deo në Homerisht, që është Edesa në Ilirisht, dhe Ndesha në Shqip, dhe nga kjo ka dalë infinitivi me Ndesh, në Homerisht dhe në Shqip, është e përbashkët. Pra, kohët e tashme dhe të ardhme janë në Homerisht, koha e kryre thjesht, koha e pa kryr, është në Shqip. Ky raport i Shqipes me Helenishten, ose më sakt me Homerishten, gjendet dhe tek folja Heset. Tani folja heset ka kuptimin kur kafsha është ndezur dhe kjo ndodh aty nga pranvera kur të gjitha kafshët, jo vetëm lopët, po ashtu edhe dhit, edhe dosat, hesen. Kjo folje heset të dashu shqiptar është forma vetvetore që gjendet vetëm në Shqip dhe në Ilirisht dhe në Helenisht dhe asnjë gjuhë tjetër indo-europiane. Pra ky raport i Shqipes me Helenishten dhe Ilirishten është i veçantë, i papërsëritshëm. Por kjo folje pra gjendet në gjuhën sanskrite, në gjuhët baltike, në gjuhët gjermanike dhe në latinisht. Prandaj shumë e veçantë. Gjëja më madhështore është se kjo fjalë në gjuhën shqipe ka ruajtur bashtingëlloren e laringut. Çfarë janë bashtingëlloret e laringut? Këto janë parashikuar nga gjuhëtarët, të cilët shikonin variantet e homerishtes, mënyrën se si shqiptohen foljet në homerisht, dhe ky shqiptim ka humbur në shekullin e 5 para erës sonë, pra poemat e homerit janë para shekullit të 8 para erës sonë. Mendoheshin këto si të humbura, mirë po u gjetën, gjuhë të shkruara me shkronja sumere, rokje, nazin e vogël, të shkruara në vitet 1800 para erës sonë dhe në vitet 1200 para erës sonë, dhe atje u zbuluan pikërisht këto bashtingëllore të laringut, por askush nuk e dinte që këto ekzistojnë në Shqip. Absolutisht, edhe tani që unë po e bëj këtë film, askush nuk e di, prandaj po e bëj këtë filma. Jo vetëm për ju, por për studiues në të gjitha universitetet amerikane, britanike, gjermane, austriake. Pra, këto janë leksione edhe për studiuesit e gjuhës shqipe, jo vetëm për shqiptarët. Këtë parashikim për bashtingëllorët e laringut e ka bërë i pari Ferdinand de Saussure dhe ishte një gjuhëtar i jashtëzakonshëm. Thjesht ai u nis nga mënyra se si parashikohej shqiptimi i foljeve në homerisht. Kjo folje në helenishtën e sotme është evo, ka kuptimin digjet. Por në homerisht ishte heuo. Dhe çfarë ndodh? Koha e tashme është heuo. Koha e kryer është heusa. Në Shqip është hesha, me u hesh. Pra kjo është e jashtëzakonshme, e papërsëritshme. E njëta gjë që ka ndodhur me foljen deo në homerisht, edesa në ilirisht, ndesha në Shqip dhe me undesh, infinitiv, ka ndodhur në shumë folje të tjera që doja sjellën më vonë, por kjo folje është kaq e veçantë sepse kjo folje u regjistrua në të gjitha gjuhët indo-europiane, jo vetëm në homerisht. Dhe ç'është më e bukura, forma e shqipes është regjistruar në gjuhët e tjera indo-europiane dhe jo forma helene. Pra dhe sot e kësaj dite, gjuhëtarët nuk e kuptojnë pse kjo fjalë në helenisht fillon me h. Por përfytyrohej që mendohet se fillon me h, sepse askush nuk ka dëgjuar gjuhën homerike. Ne e dim që shqiptohet me h, sepse në shekullin e 5 para erës sonë u shpikën disa shenjë të veçanta në helenisht që përcaktonin pikërisht këtë tingull të humbur h. E përsëris, edhe sot e kësaj dite është viti 2003. Në kompjuter është data 12 dhjetor viti 2023. Dite martë, ora 11:26 paradite. Në këtë moment, të gjithë studiuesit e Shqipes në botë
Do marrim vesh se vetëm në gjuhën shqipe është ruajtur folja homerike me h. Heset. Jo vetëm që kjo formë përkon midis homerishtes dhe shqipes, por të gjitha vetat, numri njëjës dhe shumës përkojnë midis homerishtes dhe shqipes. Kjo është e papërsëritshme. Veta e parë njëjës, homerisht, heusa, shqip, hesha. Veta e dytë, heusas, shqip, heshesh. Veta e tretë, heuse, shqip, heshi. Numri shumës, veta e parë, heusamen, shqip, heshëm. Veta e dytë, heusate, shqip, heshet. Veta e tretë, heusan, shqip, heshën. Dhe tani, forma vetvetore në homerisht është heusamen, shqip, heshem. Veta e dytë, heuso, shqip, heshesh. Veta e tretë, heusato, shqip, heshet. Tani pikërisht kjo veta e tretë, heshet. Jo vetëm që është në shqip, jo vetëm që është në homerisht të dashur shqiptar, por kjo është në gjuhën sanskrite, ōṣati. Dhe gjë më e bukur është se, megjithëse kjo fjalë nuk gjendet në gjuhët slave fare, kështu e formojnë infinitivin gjuhët slave në këtë formë. Në folje të tjera, prandaj kur gjejmë folje të ngjashme të shqipes me gjuhë slave me këtë infinitiv, kjo ka ardhur nga aoristi iliro-helen ose ilir, quani si doni ju ose shqiptar, se gjuha ilire dhe homerike janë një. Koha e tashme në homerisht prodhon kohën e shkuar dhe kohën e kryer të thjesht në shqip. Edhe sot e kësaj dite, gjuha homerike ka vdekur. Shqiptimi i fjalëve në homerisht është dukur në shekullin e 5 para erës sonë. Ky shqiptim ekziston në Mirdit, në Malsinë e Madhe, në Dardani, pra kryesisht në vendin e shqiptarëve malok, të cilët kanë kënduar këngët homerike me shekuj. Rapsodët shqiptar kanë bajtur gjallë gjuhën homerike. Që sot e kësaj dite unë nuk do t'i quaj më rapsod, unë do t'i quaj Homer, sepse fjala Homer do thot rapsod në gjuhën ilire, nuk është emri një personit veçantë. Madje në lojrat olimpike shfaqeshin 5 variante të Iliadës në 5 dialekte helene. Pra e kuptoni që nuk ka që një autor, ishin rapsod homerik. Pra, mënyra e kënduarit këngët e kreshnikëve janë pasardhëse të këngëve homerike. Madje heronjt kreshnik janë shumë të ngjashëm me Akilin, me Hektorin, vetëm emrat i kanë të ndryshëm. Nuk i kanë Helen, i kanë Ilir. Unë kam zbuluar se kjo është arsye që gjuha shqipe ka mbijetuar me shekuj. Këta malok kanë bajtu të gjallë gjuhën shqipe. Po të kishim neve intelektual, ata me siguri do të huazonin kaq shumë fjalë të huaja nga gjuhët e tjera siç e bëjnë dhe sot, sa që gjuha shqipe do ishte zhdukur brenda një shekulli. Po për fat mirë, gjuha shqipe është përdor nga malok që nuk flisnin gjuhë të huaja. Këtë se kam menduar kur, ky është shkaku që ka mbjetuar gjuha shqipe, ka qenë izoluar nga gjuhët e tjera, nga efekti i gjuhëve të tjera fqinje. Pra, ky raport që ka shqipja me homerishten është i papërsëritshëm. Pra, gjithmonë në foljet e trashëguara në shqip, infinitivi krijohet nga koha e kryer e thjesht, e ilirishtes dhe e homerishtes, por shpesh mungon komplet koha e kryer e thjesht në homerisht, por është gjithmonë në gegnisht në shqip. Tani, kjo folje gjendet në homerisht vetëm në kohën e tashme dhe në kohën e kryer të thjesht. Në gjuhën shqipe, kjo folje është në 16 kohë të ndryshme, që do t'i përmend një ditë të gjitha. Mjafton të përmendim pra që 2 kohë janë në homerisht, 16 kohë në shqip, e njëta folje. H-ja është dukur në homerisht, ka mbetur në shqip, heset. Nga kjo folje, heset, ka ardhur pikërisht fjala ethe, ethet e trupit, që konsideroj si një sëmundje. Përse?
Jo vetëm për shkakun e zjarmis, po për shkakun se vetë momenti kur lopët ishin të ndezura dhe dosat, ne dim se si sillen gjitarët, femrat gjitare, dhe kjo ishte e neveritshme pak për patriarkalët, për arianët, nuk e kuptonin përse kafshët ndizen në pranverë dhe kërkojnë të mbarsen. Prandaj kjo fjalë heset ka dhe kuptimin mbarset lopa, mbarset dosa, madje ka dhe kuptimin dele e mbarsur, ka kuptimin edhe dhi e mbarsur. Pra të gjitha shtazët shtëpiake ndizeshin. Pra të gjitha shtazët shtëpiake hesen në Shqip, ndizen, kanë epsh, dhe kjo quhet sëmundje. Pra kur njeriu pushtohet nga kjo zjarmi, e ka pushtuar pra ky epsh shtazor sipas patriarkalve dhe ata nuk e kuptonin dëshirën e njeriut për të patur fëmijë, pra. Kjo është një fjalë tabu, heset, prandaj ka pësuar dhe ndryshime të tjera dhe është deformuar me qëllim. Në mes të fjalës, s-ja gjithmonë ka dhënë th në shqip. Pra kemi ethet në Shqip, është një lloj sëmundje, ishte momenti kur ti pushtoheshe nga demonët, të hypte zjarmia. Në gjuhën Shqipe kemi dhe fjallën etheze, që formohet një lloj si fjalla mizë. Pra myja në helenisht, mizon, bie shumë dëbor, kemi fjallën myza në gjuhën e Caconias dhe fjalla mizë në Shqip. Kështu krijohet diminutivi në Shqip dhe në gjuhën e Caconias, një lloj. Pra, nga një folje ethezon, është krijuar fjala etheze, një lloj fluture që po të erdhi pran fytyrës, sjell ethe. Ky ishte mendimi i patriarkalve Dardan. Kështu mendonin ata. Pra, kjo lloj tenje, kjo lloj mole, shkakton ethet. I njëti kuptim është dhe në helenisht. Në helenisht kemi epialos, hethe, dhe epiolos është pikërisht kjo flutur, që në Shqip është etheze. Por Shqipja është më homerike se sa variantet e tjera të helenishtes, pra ky ishte varianti atikës. Pra në variantin e atikës, kjo fjalë homerike nuk ka kuptim. Ka kuptim vetëm në Shqip, tash u bindet vetë. Kjo është folje homerike, ka prodhuar emra në Shqip, fjalën ethe, etheze. Po ashtu, kjo gjendet heset në Shqip, me h. Kjo gjendet në homerisht, me h. Kjo është dukur në shekullin e 5 para rëson. Shënoj me shenjet veçanta për helenat që e shqiptonin evo, dhe me thënë digjem, kam ethe. Kjo fjalë pas ka dhënë derivativ, etheze, ethe, vetëm në Shqip. Në helenisht janë komplet fjalë të ndryshme nga dialekti atikës. Pra kjo është një gjë e jashtëzakonshme. Kjo të regon pra që Shqipja është më homerike se sa të gjitha dialektet e tjera helene. Nuk ekziston ky raport midis homerishtes dhe Shqipes, midis homerishtes dhe dialektit atikës, nuk ekziston. Prandaj, shumë fjalë që ne i kemi të përbashkëta me gjuhën homerike, nuk ekzistojnë në gjuhën greke të sotme. Ky është shkaku që grekët nuk e kuptojnë që albanët, albanoi, janë fakt një nga fiset helene. Ne përdornim të njëjtat forma gramatike, të njëjtin zgjedhim foljesh, si dialekti i Homerit. Mirë po, homerishtja me gjuhën atikës ishin kaq të ndryshme sa që është sot për shembull italishtja dhe frëngjishtja, me gjithë se kanë të njëjtin burim, një italian nuk kupton frëngjisht dhe anasjelltas. Ndoshta fjalë të veçanta, por kur flet një italian, francezi se kupton, po ashtu kur flet një francez, italiani nuk e kupton. Pra po të ishin homerët sot gjallë, ata që flisnin gjuhën e Homerit në ishujt jonian, ata do kuptonin pak Shqip, të paktën fjallën heset, por nuk do kuptonin fare greqisht, as një fjallë, dhe anasjeltas,
Grekët kur nuk kanë kuptuar gjuhën e Homerit, e kanë përkthyer në dialektin e Atikës dhe në dialekte të tjera dhe këtë kanë bërë që në shekullin e 5 para erës sonë. Është e vërtetuar kjo. Tani duhet ta them që këtë zbulim e ka bërë Gustaw Meyer. Por ai kishte dyshime që kjo fjalë në fakt ishte me origjinë indo-europiane, pra vetëm ka dhënë një sugjerim. Nuk e dinte Gustaw Meyer që zgjedhimi i foljeve në homerisht është identik me shqipen. Nuk e ka ditur, përndryshe do e kishin thënë autor të tjerë para meje. Kjo ka dalë krejt rastësisht, duke krahasuar zgjedhimin e foljeve në dialektin jonian ose dialektin epik me gjuhën shqipe të sotme, gjuhën gege. Pra kjo fjalë ka kaluar në gjuhën e arianëve të Indis, ōṣati, është pikërisht infinitivi i shqipes, me dieg, me patur ethe. Në latinisht ka qenë ustus, ka qenë usi, dhe se është bërë r në latinisht, dhe kemi folin uro, që do thot dieg. Në gjuhët nordike, gjermanike, të gjitha janë variante të shqipes, dhe kemi usli, gjuha nordike, ysle, gjuha angleze e vjetër, që ishte gjuhë saksone, gjermanishte e mesme ysel, përsëri një variant tjetër në gjuhë nordike, ysja, që do thot zjar. Kjo fjalë ka hyrë dhe në gjuhën baltike, ysnis, është një lloj bime që të djeg, një lloj si hithrat. Dhe kjo fjalë gjendet dhe në perëndin e Vezuviusit, që është një emër i lirë. E sigurt, nuk është emër nga gjuha latine. Pra ato fise albane që krijuan kryqytetin e Romës, që ishte Alba Longa, më vonë u ndryshua në Romë, ishin pikërisht ata që hymnizonin dhe i këndonin këngë perëndisë Vezuviusit, mali që djeg. Pra, nuk kam asnjë dyshim që nga auristi Iliro-Helen ka dal heset, dhe kjo heset gjendet pra në gjuhën e Indisë vjetër ōṣati, djeg. Kjo gjendet si forma vetvetore vetëm në Shqip dhe në Helenisht, ose më sakt në gjuhën e Homerit. Pra, Gustaw Meyer nuk e ka ditur çfarë ka zbuluar. Është një gjë madhështore dhe ky raport i Shqipes me Homerishten shtrihet në të gjitha foljet e trashëguara të gjuhës Shqipe. Jo vetëm kaq, por edhe pjesët e trupit në Homerisht dhe në Shqip janë identike. Pra, të njëjtin burim ka fjala vesh në gjuhën Shqipe me gjuhën Homerike, po ashtu dhe fjala sy në gjuhën Shqipe me gjuhën Homerike dhe këto zbulime i kanë bërë kohët e fundit. Nuk e ka ditur njëri që fjala vesh vjen nga një dialekt Iliro-Helen, po ashtu dhe fjala sy vjen nga një dialekt Iliro-Helen, dhe duhet i shikoni këta filma që të bindeni që deri në vitin 2023 nuk dihej akoma sa e thellë ishte lidhja Shqipes me dialektin jonian, dialektin epik. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në filmat të tjerë shkencorë.